Sa po erdi droni, banorët futen brënda në shtëpinë Big Brother VIP Albania dhe me njëherë mbyllen perdet nga të gjithë që të mos shihet se çfarë është shkruar në pankartë, edhe pse Luizi I ka lexuar tashmë. Droni sërish është për të, të gjithë banorët e tjerë mërziten nga fakti I vetëm që vetëm për të ka me mira e mira së mëse madje Amos dhe Dea Michel me gjithë tejëm duken se janë të rrequr komplet nga loja dhe tashmë nuk po luajnë më së miri ashtu si duhet, por dim të themi gjithashtu se jo vetëm kaq, por të gjithë ato persona që e kanë menduar këtë gjë duhet të jenë në kuadrin e lojës. Sepse loja është vërtet e frikshme, nëse nuk ke vullnet për ta luajtur, atëherë më mirë mos e bëj fare.